jeni një nën beqare apo single mom, si thonë. Kjo nuk është e lehtë, natyrisht, as në Tiranë, as në Prishtinë, në habitatin shqiptar, themi kështu. Si ka qenë për ty? Sa ka qenë e vështirë dhe sa është e vështirë të jetosh me këtë situatë? Dëgjo, unë jam e mendimin që jo domosdoshmërisht dy prindër së bashku mund të rrisin një fëmijë të shëndetshëm. Më thënë mendërisht, e kam fjallën. Kështu që unë mendoj që edhe një nën single, si që jam unë, me prezencën pa tjetër të ish bashortit dhe të babaj të vajzës, në rrasin tim konkret, mund të rrisin një fëmijë shumë të shëndetshëm. Unë mua nuk më ka mbështetur, nuk më ka munguar mbështetja ish bashortit. Pra vërtet ne nuk jetojmë më bashkë, kemi divorcuar, por ai ka qenë gjithmonë i pranishëm në jetën e vajzës, gjithmonë është gjendur aty dhe unë nuk mund të them që e kam kaq të vështirë. Sigurisht që është pak më e vështirë sepse në një familje punët edhe ndahen, më dysh. Është ndoshta pak më e vështirë për kohën që më merr, por nuk ka qenë dhe kaq misioni vështirë që unë të rris një vajzë siç e kam sot, që jam shumë krenare për të. Kjo është e shëndetshme mendërisht, dhe kjo është më e rëndësishme. Kështu që varet nga kushtet me të cilat ti përballesh në jetë. Pra jo domosdoshmërisht një nën single e ka patjetër jetën e vështirë ose e rrit me vështirësi fëmijën e saj. Mirë kuptimi, sigurisht. Patjetër. Faleminderit shumë. Po e relaksojmë ndoshta pak situatën. Një pyetje me spec, Hygerta. Me spec jeshil apo të kuq? Se i kuq është i kuq. I kuq. Për shkak të aparencës. Për shkak të aparencës tuaj. A keni pasur raste kur ju kanë ngacmuar djemt më të rinë se jo? Mua në përgjithësi më ngacmojnë vetëm djemt më të rinë se sa unë. nuk e di pse ndodh kjo. Ose më saktë nuk kam dashur ta kuptoj, edhe ti futem në të thella. Por që është fakt që djemt e rinj janë shumë të prirur mbas femrave më të pjekura. Arsyet më mirë. Më duket se një djalë të rinj kur di. Gjithë arsyen un. Je tek sporti dhe të gjithë sportistët janë të rinj. Dhe meqen se ke kontakt me ta janë futbollista, sportist. Ngacmojnë këta apo jo? Jo. Jo. Nuk janë sportistët? Jo, janë sportistët sigurisht që ngacmojnë ose më sa kanë pas ngacmuar derisa u njohën mirë me tipin tim, me karakterin tim dhe unë në këtë moment po të marrë një futbolist në telefon, do të thotë përshëndetje Hygerta, po në çfarë ore është emisioni? Pra, më respektojnë në maksimum sepse unë jam me idenë që profesioni është shumë i rëndësishëm. Si që mund t'jem për shëmbull tifozem i një ekip në shkallët e stadiumit, ama kur futem në studion time, unë nuk njoh ngjyra. Pra duhet t'i japim hakun. Edhe në këtë rast, unë gjithmonë kam qëndruar shumë largë pjesës së futbolit, futbolistëve, trajnerëve, specialistëve, gjitha me radhë, sepse kur futem të ajo studio ime, që është shtëpia ime, duhet t'jem 100% e paanshme dhe profesionale. Pastaj, djemë të rinjë, futbolist, ose jo, le të jenë aty, se nga bëndë dhe qefin, që do të thotë që jemi akoma në formë. Shtu që nuk nga prish punë, por nuk do jenë kur në preferenca dhe mija. Dhe një pyetje e fundit, Hygerta. Me spec është dhe kjo? Jo, se kisha quajtur ashtu. Apo prezentohen emisionet e sportit nga vajza që janë thjesht veç të bukura, apo edhe që kanë informacione për sportin? Si është një jo? Në Shqipëri, në Kosovë nuk kam shumë njohuri, kështu që do t'a lë jashtë Kosovën. Në Shqipëri ka vajza që kanë informacion. Në Kosovë vajzat ma shumë e djemt, kështu që... A vërtet? Në Shqipëri ka vajza që e njohin futbolin, do shta jo, aj shumë, sepse edhe mosha ka të bëj. Unë mu zbulua mosha, tani unë busha 25 vjeqë në gusht, kam parë futbol që e vogël fare, shtu që jam rritur me futbolin dhe sigurisht që kam shumë njohuri. Nuk kam hyrë nga hiqin në atë studio. Por ka vajzat të tjera që e shohin si një, po themi, platform ose një trampolin për të rënë në sy dhe dalin thjesht për zbukurim. Por kjo është zgjedhja e tyre. Më thënë që qofse ato mbeten të knaqura me faktin që të vishen bukur, të busjeshin dhe të thonë publicitet, është zgjedhja e tyre. Dikush tjetër që ka më shumë ambicie, lexon, sheh, merr informacione, punon çdo ditë dhe dal nga dita në ditë edhe do rritet profesionalisht. Kështu që i kemi të dyja
në Shqipëri, unë shpresoj që të rriten sa më shumë ky numri I vajzave që marrin vesh nga futbolli. Duhet pak. Kjo, prezencë femërore. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Tu e mbyllim ne këtë pjesë. Më lejoni t'ju falenderoj edhe një herë që ishit pjesë e emisionit Libero. Me shumë kënaqësi zhvilluam një bisedë me shumë tematika interesante. Faleminderit shumë Hygeta. Faleminderit. Po edhe unë realisht dua t'ju falenderoj. Faleminderit. Po. Jo, dua t'ju falenderoj sepse siç e thash është hera e parë që un jam e ftuar në një emision televiziv në Kosovë. Shpresoj që të jenë shumë të tjerë më pas. Dhe realisht kam marrë shumë kënaqësi sot, kështu që faleminderit.